Republika e Kosovës po piqen, po fuqizohen, po treguan të zonja që të dalin zot vendit që të populli, që të zbatojnë rende ligjë, të zbatojnë kushtetutën e Republikës Kosovës, të përmbushin aspiratat e drejtat të poplit Kosovës. Ajo është që Kosova të jetë një shtet i pavarë dhe sovran, demokratik dhe i barabart e prosperus për të gjithë qytetarët, pa asë një dalim. Dhe në këtë vazhdë, ne po të regojmë sukseset vazhdushme, po punojmë jashtëzakonisht shumë, po kemi edhe ndihmën e aladve tanë për këtë, dhe unë jam i bindur se duke parë edhe energjin pozitive të poplit tonë, të qytetarit tonë, ne pa tjetër se do t'jemi të sukseshëm. Jo vetëm se kemi të drejtë. Mos harojmë se poplit shqiptar ka historikisht në këto troje ka pas të drejtë. Jo, e drejta pa diskutim që i qëndron në anën e Kosovës, po përse i përket kapaciteteve. Ka qenë në mungesë të kapaciteteve. Nevojshme ne popullojmë për t'i rritur këto kapacitete. Absolutisht. Absolutisht. Shifni, si që theksova dhe më herët, ka ndryshime në skenën botërore, gjithandej. Dhe ne, qoftë si Kosovë, qoftë edhe më gjërë, duhet jemi të përgatitur dhe të gatshëm për të ballafaqohemi me këto. Sfida dhe të dalim të suksesshëm. Në këtë rrugë nuk jemi të vetëm. Kosova pa tjetër se gjithmonë ka pasur Shqipërinë afër, pa tjetër se shef faktorin shqiptar si të fuqizuar në vazhdimësi, por po ashtu duke qenë se ndajmë të njëjtin sistem të vlerave dhe kemi të njëjtat aspirata, ne pashtu bazohemi edhe tek alatët tonë, tek bota demokratike. Fundi-fundit, çfarë aspiron Kosova? Kosova aspiron të bëhet pjesë e bashkimit evropian dhe të jetë pjesë e NATO-s. Për dallim nga Serbia, e cila ushtarakisht është deklaruar neutrale, që i vjen me Rusinë, kurse politikisht në vazhdimësi edhe bazuar në sondazhe, ata po largohen nga Evropa. Dhe pra po shkojnë nga Rusia dhe vende tjera të cilat njihen si vende jo demokratike. Edhe vet aplikimi i Serbisë në BRICS dëshmon se ata janë të orientuar tjetër ka. Tjetër kund, e qartë. Ne do të dëshironim të kishim një fqinj demokratik, i cili do të kërkon të bashkëpunim në rajon. Jo një fqinj i cili është realisht faktor dhe stabiliteti. Qofë Kosovë, qofë në Bosnë dhe Herzegovinë, qofë në Malëzijë, potencialisht edhe në Maqedoninë e Veriut. E me qënë se jemi tek skenarët dhe të përgatitjet tuaja, deri më tani mandat për të futur në veritë Kosovës ka vetëm policia. Po ushtrin, a do ishit të gatshëm të afustin në rast? Po pa tjetër, fatkeqësisht ekziston një marveshje, apo një zotim i vitit 2013, ku... Në kohën kur ishte Hashim Thaçi. Po, ku thuaj se FSK-ja do të mund të futet në këto 4 komuna në veri, vetëm me lejen e komandantit Kforit. Kjo vetëm së është e pa drejt, po është edhe çuditshme, me gjithatë, kjo është realiteti. Është mirë që policia, po del e zoja mjaftushëm, që të zotrojme situatën atje, pa tjetër në bashkëpunim edhe me Agjencinë Kosovare të Inteligencës, pa tjetër në bashkëpunim me agjencione tjera, Kosovës, por edhe duke bashkëpunuar dhe duke undihmuar nga mishtan, alatët tanë. Okej, me qënë se ju thoni, ndime alatëve tanë është e domosdoshme dhe është e qartë se sa e rëndësishme është depranija e Kforit në veritë Kosovës, duke qënë se ende ka nevoj Kosova, pra që ti forcoje dhe kapacitetet qoftë ushtarake e tjera, pse po i tensiononin në një farë mënyre marrëdhëniet me ndërkombëtarët? Kam fjalën këtu për faktin që Kosova është në sanksionet e bashkimit e Europian, njëtë si Rusia, Bielorusia, apo Korea e Veriut. Shpesh ata flasin për një mos koordinim midis qeverisë Kosovës dhe tyre. Kanë shprej një loj pakënajsie. Po, po. Për te të tjera, që kanë bëjnë me dialogun e asociacion. Nuk do të pajtohe shumë me këtë loj krasimi. Pa tjetër se ne kemi edhe dalime tona, edhe vetë Bashkimi Evropian tashmë është deklaruar se këto masa nuk duhet të qëndrojnë, zyrtarë të
ndryshëm kanë thënë se është edhe çuditshme se si kanë ardhur këto masa. Nëse ju kujtohet, këto masa kanë ardhur pas sulmit të këtyre ekstremistëve të dhunshëm e pastaj terroristëve ndaj forcave të KFOR-it. Ku 93 zyrtar apo pjesëtar të KFOR-it janë lënduar, tre prej tyre rënd. Në këtë rast, policia e Kosovës ka qenë duke asistuar KFOR-it. Do të thotë